ardhur në FunDay, është takimioni fundit për këtë javë dhe e kemi nisur me French Montanën, që kërcen me çunat e lagjës të videoklipit. Ne do kërcejmë në mënyrën tonë, secili ju shpinë vetë se taksirat tani më mbledh gjithë me një vend del si shumë vërtet. Kështu që Julia, mund ta ulësh pak se që ka shumë e lartë muzika me së drejtën. Okej, tani jemi shumë okej. Mirë se erdhët në FunDay edhe për ditën e sotme. Le të bëjmë njerë paraprakisht një shëtitje se mua vetëm kur bëjmë të shëtitje në rrjetet sociale, ftillohem edhe më vinë mend në kokë dhe filloj edhe marr vesh se çfarë duhet them dhe çfarë duhet bëj. Jemi bashkë non stop në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in tv.al keni edhe tekstrishat të mirë paraqitur, shumë mjafton një prezenca juaj aty, gjërat do jenë më komode dhe më të lezetshme. Së dyti pastaj vjen ky parakalimi i famshëm kështu. Se si mbahen këmbët në parakalime nuk e di, po nejse çfarë si ka kjo. Sot është premtja sportive, kështu që sot jemi kështu si sport dhe me rëndësishme që çdo ditë jetë sportive. Nuk e kam fjalën për tutat, streçet, t-shirtet apo bla bla bla. E kam fjalën për të marrë gjatë me shumë sportivitet, për ta jetuar ditën me sportivitet, bashkëngjisni pak pozitivitet, bashkëngjisni pak FunDay dhe çdo që është perfekt fare. Do sillim shumë këngë sot, do sillim komente në Facebook, do sillim ditëlindje që festojnë ditën e sotme, do sillim një hot of the day, një këngë të re që është prodhuar ditëve të fundit. Ka dalë këngë pafund dali klipi Dua Lipës, Katy Perry ka dhënë një klip që na ka tromax gjithashtu. Kjo është momenti i vitit ku gjithë bëjnë këngë, kështu që çuna, nëse keni ndonjë këngë në zyrtaret tuaja, ky është momenti për të sjellë. Do flasim për më të rëndësishme në së premtes, që është pa diskutim like Shqip top 10, ose ndryshe ne e quajmë edhe charti muzikor i javës. Po e mbaj kështu sot se pesë të bukur e kam bler këtë me love, me gjëra. Do të sillim sot gjithashtu chartin muzikor të javës, ose ndryshe ne e quajmë edhe like Shqip top 10. Keni votuar dhe mirë keni bërë që keni votuar, jo më larg se dje ne kemi kalkuluar gjithë votat tuaja dhe sot do të sillim listën e 10 këngëve më të mira nga vendi i 10 tek vendi i parë. Ta shohim a ka ndryshuar situata, s'ka ndryshuar, çfarë këngësh. Këtë e kishit ja, sa bukur është. Jeni bërë çajo çuna. Unë them të fillojmë një bollë humor me Dellaver. Qoftë kjo e premtja me kësh me jetës tuaj, le të rrim bashkë për 2 orë. Sot këngën e parë. Gjithmonë e kam thënë sa mirë janë ato që festojnë ditëlindjen të premten, domethënë që kujti që lloj ditëlindjen të premten janë shumë e fatë se festojnë të shtunën, të dielën. Isa kokar me marr veten, domethënë me qeras me turnë shoqërinë. Mund ta bëjmë pse jo. Gëzuar ditëlindjen gjithë ato që festojnë ditën e sotme, sigurisht e gjejmë hapësirën për të përshëndetur, për të falenderuar, për të dërguar shumë puthje gjithë followers që na ndjekin non stop, që un kam vënë re ditës janë të shumtë dhe më vjen shumë mirë që mesazhet që ne duam, sa i kam bërë mikrofonin, domethënë çfarë torturë këtu. Mirë që s'dëgjova dhe një Fatma çapa i bë mikrofonit në kupje. Jesi, doja të janë që shumë bukur, pavarësisht se përfunduam të ku aksidentuar. Doja të janë që na vjen mirë që mesazhet që ne kemi dashur non stop përcjellim, që është ky i dhuruarit pozitivitet edhe dashuri, keni filluar ta merrni dalë me dalë gjithë, kjo duket edhe nga prezenca juaj, edhe nga mesazhet e shumta që na vijnë, kjo është gjithmonë gjë e mirë. Kështu që gëzuar gjithë follower që sot janë në shtëpinë e tyre rehat e mirë e këndshëm edhe duke pinë një gjë freskuese, edhe sa më shumë lëngje madje, po shohin FunDay, kështu ti që po na ndjek tani ke një shumurime për ditëlindjen nga e gjithë stafi. Sikundër do të përmendim edhe personazhet e famshëm që do e kuptosh ditëlindjen e tyre, ky është laps sepse po e mbajnë dorë një zotë ti. Do e kuptosh ditëlindjen e tyre sepse qarkullon kështu në rrjetet sociale apo happy birthday to you etj etj. Me për shembull e nisim me një personazh që sot feston ditëlindjen siç mund të jetë Dafina Rexhepi. E mbani mend Dafina Rexhepin? Ka qenë shumë e lezetshme me thënë drejtën kur doli në fillim, po nuk e di çfarë ndodhi. Jeton jashtë me sa ne kemi bërë një wanted për Dafinën, sot feston 25 vjetorin. Xhibanin pastaj se si ma bën zemra kur më afrohesh, kurse ma men Xhibanin, nuk e ka jetuar atë periudhë. Xhibani sot feston 36 vjetorin dhe një DJ i njohur suedez është Alesso, gjithashtu feston 26 vjetorin. Dhe interesant sa i dokon DJ-ve është që gjithë janë në moshë shumë të vogël dhe ti nuk mendon kur që kanë këtë shifër sepse bëmat e tyre muzikë janë shumë më të mëdha se sa vitet që ato posedojnë. Do të shkojmë tani tek Alesso me një ndër këngë të bukura dhe prodhime të bukura që ka patur, Heroes. I woke up with a fear this morning. S'mla të kthej një mesazh më bo, sot kthej një bërë. Do të dajmë tani disa fakte shumë interesante. Tulem edhe se nuk e di pse nisa me kaq vrull ditën e sotme. Do dajmë disa fakte shumë interesante për Ellie Goulding. Nuk e di si ka punët Ellie Goulding meritaorën. Mbajmë që kam lexuar ca lajme për këto dy, por nuk e di tamam se çfarë lajmesh. Kam pa të lexuar një herë një kohë. Gjithsesi, meritaorën në sfond do të përshëndesim. Hajde, që kemi gjithë fokus. Po thoni që pak vegetari kështu.
Më buzë të fryra. Do dajmë disa informacione shumë interesante në sajt akon Ellie Goulding. Një gjë është e sigurt, ajo që në fillesat në startin në saj në industrisë muzikës ka bërë buj për vetë faktikisht është shumë unike dhe shumë interesante. Tani ka bërë buj dhe që kështë lidhur me këtë ndau me atë, lidhur me këtë dhe ndau me atë, se kështu e ka këto vipa ato, këto njerëz shumë open minded. Po nejse çrëndsi ka kjo. Konkretisht, emri i saj është Elena Jane Goulding edhe është 30 vjeç. Mos nuk është fare. Ka lindur në një fshat vogël të Anglisë, është 1.65 edhe ma hedh për një shifër të vogël. Edhe është e fiksuar pas djathit. Kur ishte 5 vjeç, prindërit e saj fatkeqësisht janë divorcuar, ajo ka fituar një bursë për studiuar për muzikë. Është bërë e njohur sidomos për media trose shumë për lidhjen dhe raportin dashurisë që patni midis saj dhe Shqip, midis saj dhe Ed Sheeran, midis saj dhe Niall, midis saj dhe Calvin Harris. E shumë më shumë të tjerë. Çdo ditë vrapoj 1 orë 40 minuta, në 1 orë 40 minuta i shpenzojmë në trafik, po ta mendosh mirë. Për të mbajtur trupin në formë e bën këtë. Ishte vetëm 14 vjeç kur mësoi të luante në piano, me të vërtetë është brune, pa çka se ne gjithë mendojmë që është bjonde, se kështu e kemi parë në fillesat e saj. Edhe dhurata që bën më shumë dhe më shpesh janë libra dhe alkooli. Këtë të dy të se duroj dot, po librat unë vdes, bëjmë me dhurat librat dhe mbrëm mora një dhurat, një libër shumë i veçantë, më pëlqeu shumë, më zëpres të mbaroj këtë që kam që të njës tjetrin. Do të shkojmë tani tek Ellie Goulding, Something in the Way You Move. Do të lexojmë tani të gjithë komentet që fan lover kanë bërë në Facebook edhe për këtë meritoni puthje sabota, që jeni gjithmonë më shumë pjesë e jona aktive në rrjetet sociale, na shkruani, na komentoni etj etj. Tani sot po flasim për diçka tepër interesante. Kënga që do t'i dedikonit ishit. Unë e them shpeshherë dhe dua ta them gjithmonë që në rast se diçka mbaron sepse një më e mirë po vjen edhe gjëja e fundit që duhet bëni këtë botë është të krijoni armiqësi dhe probleme dhe bla bla bla. Ka një arsye pse njerëzit të shkuar nuk janë më pjesës të tashme, sepse nuk duhet hiç, kështu që mos e merrni kaq seriozisht ishin, muhabetin e ishit, me kë është ishi tani e bla bla bla, se është absolutisht humbje kohe. Kënga që do doni të dedikonit ishit tuaj, kjo ishte pyetja që kishim. Irda thot, hello Fatmush, për fat të mirë, nuk kam ish, po nëse do kisha, do dedikoja asnjëkohë, thjesht do e thoja mirupafshim. Po më kujtove një këngë që ka pas Nora i strefin Top Fest, kequpafshim. Sa interesante. Dori thot 2 ton urime. Në fakt kënga e 2 ton që është e fundit e prodhuar nga ky artist është absolutisht për ishin e tij. Geralda thot kënga që do t'i dedikoja ishit tim është Greta Koçi dhe Genc me Nuk ka dashni. Panajot, Stine, Joti, Seriani, 4 emra bashkë, thot është këngë vjetër, është me titra Shqip, me Gusta, okej, nuk kuptoj fare. Një këngë të Enrique Iglesias sot, ndërsa Mariana, haj byrek, përse i përket temës, unë për fat mirë nuk kam ish, po edhe sikur të kisha, nuk do t'i goja asnjë këngë dhe shumë faleminderit për urimin që më bëre dje për ditëlindje. Të përqafojmë dhe të puthim shumë. Driti jeta thot, që kemi dashuri, unë s'kam ish për fat mirë. Ajde, që fati goca, dhe s'nish, po s'ka ish. Po të kisha, ja kisha bë veç bye bye, pse me dediku një këngë. Gone with the wine, thot Arlisa Lika, e sa bukur. Enkeleta thot, haj Fatmush, nuk kam një ish. Ja prap, ore ka dhe njëri që ka ish këtu, ngrej dorën. Normal, ti je i pari shumë më vetet, Fationi ka shumë ishe. Enkeleta thot, nuk kam, por nuk do t'i dedikoja asnjë këngë, se siç e thua ti, një gjë mbaron sepse një tjetër më e mirë fillon. Dhe me këtë mbyllet faza e komenteve, se ky ishte një koment fantastik. Shkojmë tek një tjetër këngë. Zot, fila është bërë këtë DJ Khaled. Nuk do se mas një koment, për do i mbaj qëndrim, se në të shmondi. Do flasim për një tjetër Hot of the Day. Kam iden nga java që vjen kemi pa fund Hot of the Day, se janë lancruar gjitha të këngë të reja, kështu që do kemi që do flasim me ylle lasat, me sa shumë dallavere do merremi. Konkretisht, në ditën e sotme, si Hot of the Day dhe si e nxehta e kësaj dite, vjen klipi i këngës më të re Real Life, një produksion dhe një bashkëpunim i Dumont me Gorgon City dhe Naations. Është një klip që na përfshin gjithë dhe flet shumë për këtë realitetin e hitur të ditëve të sotme, ku ne jemi non-stop të varur, ndaj tani e bëre rrugti këtë punën e fokut. Unë kam thënë profili im është i katastrofë, ti rridhem më
Dhe mos so që i kemi këtë bishtin e pakrehur. Nejse tani, s'ka problem. Po thoja që klipi i këngës që do sjellim tani real life është absolutisht real life, edhe është ky realiteti i hidhur dhe as pak i mirë që na ka kapluar gjithë, ku kemi krijuar një varësi të tmeshme në rrjetet sociale dhe na kushton shumë të themi më ka marrë malli edhe ti shkëmbejmë dy fjalë duke parë një tjetrin në sy, sesa duke parë foton plot modifikime që kemi vënë në WhatsApp, sepse vetëm nëpërmjet WhatsApp, Viber apo rrjeteve të sociale tyre ne flasim për një rini dhe për një popullsi e varur nga çdo rrjet i mundshëm social. Këtë e tregon duke dhënë një mesazh shumë bukur kënga në fjalë dhe sillem tani real life. Okej. Na kapët pa përgatitur se po bënim ca gallata. Doni ta dim, ta tregoj, e ke problem në rast se ta tregoj? Normal që se ke problem. Po më thoshte Fationi mua tani, o Fatma tha kur të vim kshu ansora ne me plan, mos bëj sikur nuk e sheh fare tani. Tu vë këtu si spontane. Nuk e di, i kam shumë inat skenaret në jetë me të drejtë. Hajde një ta bëjmë ja. Mbaruam. Do të shkrim një studim shumë interesant tani, i cili flet për disa gjëra që duhet i bëjnë sa të bëjnë çiftet e dashuruar, dhe unë vdes me të ndërë për çiftet e dashuruar. Ka më bukur qofsh dy njerëz dashuruar. Sa më dashuruar të njerëz më e bukur është bota, ne kemi thënë këtë gjë e para. Çdo ditë që mos ju zë rutina se vjen një fal periudhe ku ti thua që o nuk e di, nuk vjen komode, ne bëjmë gjithmonë të njëjta gjëra, marrëdhënia nuk po funksionon, e bla bla bla, kështu që më mirë u shkrive. Më mirë gjeni mënyra alternative të këndshme për të bërë gjërat ndryshme çdo ditë që mos ju kaploj rutina. Së dyti duhet keni se të bën prioritet njëri tjetrin. Nëse nuk e keni prioritet njëri tjetrin, nuk e kuptoj pse rrini me njëri tjetrin. Së treti të suportoni ëndrat dhe dëshirat që ka partneri apo ato që ke ti duke suportuar deri në realizim. Së katërti të shpreheni tek njëri tjetri, tregoni emocionet, po jo tregojmë emocionet dhe tregojmë emocionet tek qija dhe jo të mira. Kështu që bëjni një balancë të lezetshme dhe më e rëndësishmeve dhe jo vetëm për jetën në çift, por për jetën në çfarë lloj raporti është të qeshni sa më shumë. Si thot ajo shprehje e famshme e bukur popullore, qesh se çtohet jeta o njeri dhe nuk ka më mirë se sa të qeshësh. Tani aty tek tuk në wild thoughts edhe mund ta keni, po e pranojmë këtë të fundit. Rihanna, DJ Khaled dhe Bryson Tyler. Në 17:00 do të vi Behind the Music, ditën e sotme, kështu që mos e humbis, një dokumentar i cili merret me jetën e shumë personazhe të famshëm që sot kësaj dite janë on top në industrinë e muzikës, çfarë ka ndodhur me karrierën e tyre që nga nisja, ato pyetje të çuditshme që mund të keni kundër këtij personazhi, përgjigjet i merrin në Behind the Music. Pak orë më vonë, më saktë një orë më vonë, do të ndiqni klip dhe triper episodin e radhës me Alfred dhe Indritin, çunat e kuzhinës do sjellin në shtëpi tuaj në internet të thjeshtë kuzhine për ta gatuar për gjithë njerëzit tuaj të zemrës. Në 18-30 sekondë ndodh çdo ditë tani më është edicioni informativ, vjen Iliri dhe ju sjell lajme nga gjithë bota. Sigurisht është edhe takimi i fundit me Rudin dhe Mateo në 3 ditën e sotme në 19:00, Once Upon a Time vjen në 8 të darkës dhe A Cinderella Story po në versionin modern do të vi sot në orën 9 të darkës, një film komedi shumë e këndshme kjo. E shtuna dhe e diela, në paradite janë e gjitha i dedikuar për filma vizatimor. Që më vdes ti shoh me të drejtën. I kam shumë që nuk besoj që kam mosh për këtë të fundit. Do të mund të ndiqni ritransmetim të gjithë filmat që janë transmetuar për gjatë gjithë javën në orën 9 të darkës, do ndiqni tek unë, do ndiqni ritransmetimin e Gostit dhe çdo gjë që mund ta keni humbur për gjatë javës, mund ta ndiqni gjatë gjithë fundjavës. Kissing Strangers do vi tani. Ta shem këtë 2 sekondë, që mas duket në kamerë. Do të nisim kështu klasifikimin e javës, Like Shqip Top 10, listën e 10 këngëve më të mira shqiptare. Top list e cila, ose chart muzikor ndryshe i cili vjen dhe transmetohet edhe të dielën në 10 mëngjesit këtu në In Radio 105.7, bashkë të jemi duke shpëndar këngët më të mira të javës, që është kam edhe një gjë lezetshme shumë madje. Tani, për momentin do të nisim në pozicionin e 10, ku vjen një ndër këngët të serviruar gjatë kësaj vere shumë pozitiv në thelb edhe në klip. Një këngë e cila ka rënë me 2 pozicione nga java e shkuar, por flasim kështu për vetë Atademi i cili ka nisë edhe një tur në qytete konkrete të Shqipërisë me koncertet edhe me duke shpalosur gjithë repertorin e tij. Let Me Love ka qenë produksion i xhiruar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që e riktheu sërish në muzikë pas një mungese të konsiderueshme deri diku, këngë e cila nga java e shkuar ka rënë me 2 pozicione, ne do të nisim Like Shqip Top 10 me vetë Atademi. Në vendin e 9 në listën e 10 këngëve për këtë javë do të vi Katilja.
Katilja e Mike, një këngë që blen të kësoj të shpritur realisht shumë nga publiku, si çdo këngë. Dhe unë jam e shqetësuar se këtë javë s'kem dëgjuar asgjë për Mike-un, më i lindën, djalin, bla bla bla. Po s'të të telenovela. Dhe po më shqetëson ky fakt. Gjithsesi, Mike javën e shkuar nuk e di se sa ju e mbani mend, po në listën klasifikimin e javës ka qenë në vendin e 10, kështu që le të themi që ka pasur një progres duke u ngjitur me një pozicion. Ndërkohë, gjithë fansat e labelit Baba Star dhe gjithë secili nga reperat janë në pritje sipër të produksionit që tani më çunat e kanë bërë si traditë, e sillen gjithmonë gjatë verës ku bashkohen gjithë bashku duke sjell një haj prej natyre apo ku dëgjojmë se. Ne do të sillim tani është Mike sipas votave tuaja në tv.al/top 10 në vendin e 9. On a Tuesday, got your girl in the cut and shake. Remember the spot that was there. Është momenti ku duhet të çmendemi, sepse kështu thotë edhe titulli i këngës, një këngë e dëgjuar në Pulja, që e sjell sonin më seksi se kur, se është edhe double S, soni seksi, edhe shumë në formë madje. Që nuk vlen përmendim mosh në rastin konkret. Loka është një produksion shumë veror, edhe i këngë që tani po bën ja 2-3 javë që është lançuar, dhe që ditë e parë që është lançuar ka qenë pjesë e like Shqip top 10 me thënë drejtën. Madje është ngjitur me një pozicion nga java e shkuar nëse ne bëjmë të kalkulimet e zakonshme. Sikundër të thash është xhiruar në Pulja dhe e sjell sonin shumë në formë, është këngë që jo duhet ta kërceni si për tavolinës e divanit e gjitha, por duhet ngrirni të zonjë që ta marrë vesh dhe komshia. E keni votuar për ta pozicionuar në vendin e 8 ku ne e shohim tani. Njëherë një kohë kur ne bënim like Shqip top 10, ka qenë kapitalti që kishte abone, se nuk hikte as një ditë të vetme, as një javë të vetme nga qarti muzikor i javës. Tani abonen që kishte kapitalti, që sa herë ne bërim like Shqip top 10 ai thoshte se Fatma kam abone, e ka marrë Alba Skënderë dhe Dallull. Janë dy personazhe që u bë shumë kohë tani me që kanë lançuar një mi premtimi, një dedikim shumë i bukur dashurie për premtimet e pambajtura që çojnë pendime pasaj, kështu që kujtoni një herë nëse keni ndonjë premtim të pambajtur, mos e ktheni në pendim, po merreni edhe sqarojeni muhabetet me këto ta keni këtë premtimin e lënë peng. Tani konkretisht kënga në fjalë Alba Skënderë dhe Dallull mbetet në po të njëjtin pozicion nga java e shkuar. Alba Skënderë nuk ka ndonjë njoftim zyrtar për një produksion tjetër muzikor, që është një fazë të tillë, ndërsa Dallull do të vi me një tjetër bashkëpunim me Ardia Bujupin, do të vi shumë shpejt në verë, sikundër referuar sukses të madh që patën verë në shkuar, kam idenë do të jetë pjesë produksion i kësaj natyre. Ne do t'i sjellim tani çunat me 1000 premtime në vendin e 7. Do të shkojmë tani në vendin e 6 në listën e 10 këngëve më të mira shqiptare, duke i dhënë kështu fund gjysmës së parë të 10 çes më të suksesshme të kësaj jave. Ndërkohë ju mund të vazhdoni të votoni në momentin që ne po flasim në tv.al/top 10, sikundër këtë chart muzikor, 10 këngët më të mira të javës, do mund t'i dëgjojmë edhe të dielën, më bie shumë drita. Do t'i dëgjojmë edhe të dielën në orën 10 mëngjesit në In Radio 105.7. Në vendin e 6 për të javë një këngë e cila ka rënë me 2 pozicione nga java e shkuar, produksioni i fundit i Florit dhe Ellie. Vazhdon saga e bashkëpunimeve të Ellie. S'ka lënë njëri pa bashkëpunuar, ti numra një çik pa prit. E ka nisur me Fjolla Morinën, pastaj me Alba Skënderaj, me Butrintin e kishte bërë një këngë, me Alba Skënderaj e thash më duket, me Besa Kogdimen e ka bërë një këngë, me Flor Majesin, mund të kem harruar ndonjëja me sigur Lindonin, edhe me Lindonin e ka bërë një këngë, domethënë nuk la personazh të showbizit, pak më që merr me muzikë, pa e bërë një bashkëpunim. Kjo është gjitha në kuadrin e shakas, në shpirt të shpritur mjaft mirë, pati atë problemin e dislike-eve që shumë njerëz i bën dislike, po që u vërtetuan që ishin dislike false, dhe kjo bën që tregonte dhe Flori dhe Elinel, po mbetet në thelb një këngë e ndjerë që vjen nga shpirti dhe mban po titullin në shpirt. Për këtë javë e pozicionuar në vendin e 6. I'm no longer broken-hearted. So glad I came here tonight. Nisim kështu duke zbuluar 5 këngët më të mira të like Shqip top 10 edhe këto pozicionet më të rëndësishme, pse jo. Në vendin e 5 do të vi Kida. Kida jo më larg se dje ka bërë një njoftim dhe një ngacmim të vogël në rrjetet e saj në Instagram konkretisht, ku tregon në asil ato indikacionet e duhura për projektin e radhës që do të vi, që do të jetë në verë, dhe mos sa pam ne ishte një pishinë aty, dhe do jetë më veror dhe më hot, më nuk ka ku të shkojë, paktën kështu na jep të dhënat Kida. Ne do ta sillim tani me bashkëpunimin e saj komplet jashtëzëm, nëse plet anglisht e gjithë kënga, Don't Say No More, një bashkëpunim me një DJ të njohur ndërkombëtar, kështu këngë e cila për këtë javë vjen e pozicionuar në vendin e 5.
Mua pëlqen kjo nuk i ngrej dot duart. Të dhe pastaj pse. Në vendin e 4 është jemi shumë pranë 3 këngëve finale e kështu e ashtu. Dhe në vendin e 4 vjen Simpatia. Një remake i këngës së famshme të Edona Laloshit. Dhe si përsërisë përmendëm kur atë çunë që këndonte me Edon, më thjesht më që ja veshte dymë të bardha ku këndonin Simpatia. Gjithsesi është një riversion i kësaj këngë që është pritur shumë mirë nga publiku. Vjen nga Lumi Bi dhe nga dhuratadora Simpatia, një riversion i këndshëm kështu, i cili është ngjitur me 2 pozicione nga java e shkuar dhe për këtë javë, për të gjithë simpatikët, Simpatia vjen në vendin e 4. Në vendin e 3 do të zbulojmë tani 3 pozicionet kryesore, teksa kemi dëgjuar deri më tani 7 këngët më të mira të kësaj jave. Nga vendi 10 tek vendi 7 kemi sjellë këngët më të transmetuara, më të votuara në Tv/Top 10. Tani gati për të zbuluar 3 pozicionet kryesore të chartit muzikor të javës, ndërkohë ju mund të votoni edhe në momentin që ne po flasim në Tv/Top 10, sikundër mund ta dëgjoni sërish listën e 10 këngëve më të mira shqiptare, like Shqip Top 10, së dielën në mëngjes, në orën 10 mëngjesit në In Radio në frekuenca 105.7. Në vendin e 3 për këtë javë është Truk Kapo, ose ndryshe Kapitalitime, pse po ma lun loja, një këngë e cila është pritur shumë mirë shëndetit e parë që është lançuar dhe ka marrë kritika dhe reviews shumë pozitiv për klipin shumë ngjyrës dhe të këndshëm që sjell Kapitalti. Ndërkohë, nuk e di pse, unë jam fiksuar aq keq me atë Hatijen e Kapitalti sa nuk di çfarë them. Po veç kësaj, se duhet ndajë diçka tjetër, dëgjova versionin origjinal të këngës, që këndonte, nuk e mbaj mend emrin, po një zonjë diku në 71 ishte prodhuar si këngë dhe këndonte vetëm me dajre, po jo zë që kishte ajo më njerëz, po nuk e di. Domethënë e çponte fare dhe dëgjova dhe mouse në makinë dhe nuk e di, po fluturoja. Gjithsesi mund t'ja hidhni një syn YouTube e keni do ju pëlqej realisht shumë. Kapitaltin të asjedhim në këto momente në vendin e 3 në listën e 10 këngëve më të mira, ku ka pësuar një rënje prej 1 pozicioni. Në vendin e 2 gjithashtu është një këngë e cila ka rënë 1 pozicion edhe ka rënë nga klasifikimit të javës së shkuar. Po flasim për Elvana Gjata dhe Forever Is Over. Sipas burimeve konfidenciale, Elvana është në xhirime për këngën e saj të dytë, tani më që shpresojmë shumë të jetë gjithashtu një sukses, ta shkruaj prapë në klapa produce pa e vetë. Forever Is Over ka qenë produksion i parë i cili është punuar nga Fubi, një producent shumë i njohur në skenën ndërkombëtare, edhe nga David Guetta, edhe një sukses të paktën shqiptarët e kanë dashuruar këtë këngë që synon kështu edhe hyrjen e Elvanës në industrinë e muzikës ndërkombëtare. Për 2 javë me radhë ka qenë në krye të klasifikimit, më në fund do ndryshimi dhe ka rënë vetëm me 1 pozicion. Elvana me Forever Is Over vjen tani në vendin e 2. Ne po përfundojmë kështu like Shqip Top 10 listën e 10 këngëve më të mira shqiptare. Votoni në Tv/Top 10 këngën tuaj të preferuar shqiptare që ta shikoni më mirë të pozicionuar në listën edhe në chartin muzikor të javës prej 10 këngësh. Ky chart like Shqip Top 10 do të vi edhe të dielën në 10 mëngjesit në In Radio në 105.7. Unë do jem ajo që do i them. Se mbasi nuk e keni kuptuar. Përpara se të zbulojmë kush është kënga e cila ka triumfuar dhe kryeson 10-ën më të mirë të kësaj jave, do të bëjmë pak parakalime shpejt kush ishin këngët prezente dhe ato më të votuar si rrethoi dhe më suksesshme të kësaj jave. Në vendin e 10 ishte Veda Tademi me Let Me Love, në vendin e 9 Mike me Katile duke u ngjitur me 1 pozicion. Soni Malaj me Loka në vendin e 8, vendi 7 ishte për Alban Skëndere edhe Dallull me 1000 premtime. Në vendin e 6 duke rënë shumë me 2 pozicione ishte Flori dhe Ellie. Kida ishte në vendin e 5 me Don't Say No More, Simpatia e Lumi Bi dhe dhuratadorës në vendin e 4, Kapitalti ishte në vendin e 3 duke rënë kështu me 1 pozicion, vendi i dytë ishte për Elvane, si javën e shkuar ishte në vendin e parë, për këtë javë ishte në vendin e dytë, dhe vendi i parë është për 2 nonat. Nonat e krimit për këtë verë. Është Young Zerka dhe Ledri Vule që për herë të parë kanë bashkëpunuar me njëri tjetrin duke sjellë produksion Nona, shumë veror, shumë i këndshëm dhe shumë fani që shpritur mjaft mirë. Është lidhur shumë me 2 pozicione nga java e shkuar. Nëse javën e shkuar ishte në 3-shën më të mirë, tani janë thjesht të parët çunat. Ne ju përshëndesim, është Nona vendi i parë. Do me thë kështu dhe mbyllim javën romantike, shumë mirë, më pëlqen.
Edhe madje në Facebook po pristim për këngën që do i dedikoni Ishit edhe do na bëni kaq dram këtë episod. Edhe këtë mbyllje sa nuk ka ku të shkoj. Në Facebook Tv Albania kishim atë pyetjen e famshme, cila është kënga që do doni ti dedikoni Ishit. Nëse mbase po ju ndjek Ishi edhe ku i dihet. Do ishte e këndshme madje. Përpara të lexojmë disa komente, pastaj bëjmë këto përshëndetje mirëpafshim e kështu ashtu. E nisim nga Indrit që thot Ylli Limani najher. Bajram Malia do t'i dedikonte Ishit Fake Love. Nora thot do t'i dedikoja Forever is Over të Elvanës. Arbër Mehmeti Siena Mo thot. Megi do t'i Enzo Mertiri do t'i dedikoja ajo të Ghetto Gjizit. Megi Murrizi thot nuk kam ish, po them këngën e Jack Jones You Don't Know Me. Eni Dona thot këngën që do t'i dedikoja është Dy Çupa nga Struga. Ladioni thot unë s'kam ish dhe s'do t'i dedikoja as edhe një këngë. Marsilda thot, ç'kemi Fatma kënga të cilën do t'i dedikoja atij djalit të shkënga që ka bërë disa vite më parë që titullohet Ishim ne. Së mbaj më parë. Albi thot kënga Qaj Maro, Qaj Moj Bio. Se Genti thot këngën e Getilo Slavire, masa të qinj. Kozman si dje thot Dori Ademi, Ajla thot asnjë këngë nuk e meriton. Argjeni thot këngën Arvi thot këngë që të dedikoja është Genc dhe Mimoza Shkodra, Jemi nda titulli i këngës. Na ndiqni në të gjitha rrjetet tona sociale, gjithmonë në emrin Tv Albania, bëuni pjesë e jona. Ne jemi bashkë në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë në YouTube dhe në website-in intv.al, që bëuni pjesë e jona. Votoni këngën tuaj të preferuar në intv.al/top10. Ne do të sillim like Shqip Top 10 listën e 10 këngëve më të mira shqiptare të dielën në orën 10 të mëngjesit në In Radio 105.7. Kaloni një fundjavë sa më të bukur, dhuroni sa më shumë dashurinë. Takojmë të hënën.